Paraditën e 24 prillit dolën para gjykatës për krimet e rënda për t'u njohur me masën e sigurisë. 3 nga 4 të arrestuarit e tjerë të grabitjes në Rinas në 9 prill, pasi Alkond Bengasi ishte dje ku pranoi që të bëhej bashkëpunëtori drejtësisë. Para gjykatës sot dolën Renaldo Sula, 25 vjeç, Saimir Çela, 28 vjeç dhe Oltian Veseli, 38 vjeç, banues në Kruj, i cili është një nga personat e grupit që ishte brenda në aeroport në momentin e grabitjes. Olti Veseli është muslimani radikal që u përzgjodh nga Al-Qaeda për rreth një vit para se të nisej në Afganistan. Veseli ka qenë edhe imam i vetë shpallur në xhamin e Krujës në zonën e Kalas. Deri tani janë arrestuar 5 persona për grabitjen, Oltion Veseli dhe Elton Pikli, të dy nga Kruja, dyshohet se janë autor, ndërsa Alkond Bengazi, i pandehur i drejtësisë. Saimir Çela dhe Renaldo Sula akuzohen si bashkëpunëtor. Në kërkim janë Talo Çela, Klement Çala, Eldi Çala, Marenglen Hoxha, ishpunonjës policie, Alex Pepa dhe dy të tjerë. Ndërkohë që koka e grupit, Admir Murataj nga Tropoja, i arrestuar në 2013 nga Burgu Grek, u vra gjatë shkëmbimit të zjarrit me policin. Pas ditën e 9 prillit, 10 milion euro u grabitën në aeroportin e Rinasit ku dhe mbeti i vdekur Admir Murataj.